Kreu i SPAK Altin Dumani prezantoi këtë të njëjtë gjatë një tryeze të organizuar në Tiranë bilancin e hetimeve lidhur me krimet zgjedhore dhe sfidat në kuadrin e reformës zgjedhore në vend. Sipas tij, nga 192 materiale të administruara, 43 çështje kanë kaluar në procedim penal, 43 të tjera janë mbyllur për mungesë provash, 22 materiale janë dërguar për verifikim në polici, ndërsa 17 janë bashkuar me dosje të tjera. Dumani sqaroi se nga 43 çështje që aktualisht po hetohen, vetëm 4 lidhen me partitë politike, ndërsa më shumë se gjysma tyre vijnë si referime nga policia. 3 çështje janë dërguar nga prokuroria e rretheve, ndërsa 9 hetime janë iniciuar drejt për drejt nga vetë SPAK. Duke referuar materialeve të partive politike që kanë mbritur në SPAK, kemi vënë re se kallëzimet e tyre kanë qenë të paplota dhe shpesh jo të sakta. Pavarësisht se kanalet e raportimeve tona kanë qenë të shumta, veç postës, institucioni ka vendosur në dispozicion të qytetarëve një email të posaçëm për raportime, sinjalizime si dhe numrin e gjetjes. SPAK është vënë në kontakt me denoncuesit e partive politike dhe pas verifikimeve është konkluduar. Në çdo rast dhe për çdo shqetësim, çdo problematik të ngritur nga subjekte politike apo nga organizatat e shoqërisë civile, SPAK ka bërë verifikimet përkatëse për çdo rast. Për çdo kallëzim të bërë, prokuroria e posaçme ka kryer gjitha verifikimet e nevojshme në një kohë të shpejtë, duke konkluduar në vendimarrje konkrete. Vendimet e mosfillimit që thash ishin 43 janë produkti një analize të hollësishme të aktave dhe provave të grumbulluara dhe në zbatim të drejtë të ligjit material dhe procedurial. Tryeza me temë për tej monitorimit drejt një reforme zgjedhore gjithëpërfshirëse për integritetin e zgjedhjeve në Shqipëri u mbështet nga ambasada britanike në Tiranë dhe në të cilën morën pjesë përfaqësues nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, përfshirë edhe Ilirian Celibashin. Në përfundim SPAK theksoi rëndësinë e një bashkëpunimi më të ngushtë mes institucioneve dhe forcave të rendit për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme në vend.